E kthyer në traditë dhe këtë vit Bashkia e Shkodër ka organizuar aktivitetin Dalja në Shosh, një aktivitet që ka në fokus promovimin e vlerave dhe resurseve të kësaj zone. Bashkia e Shkodër ka marrë përsipër të organizojë këtë aktivitet për t'i lënë një vlerësim për asetet turistike, për mundësinë e zhvillimit turizmit në këtë zonë, për të ekspozuar prodhimet blegtorale e bujqësore që prodhohen këtu, duke filluar nga produktet e përditshme që prodhohen deri tek për fatin e mirë që edhe trofta që është specia më e mirë e peshkut që këtu përpara syve ton rritet. Bashkia Shkodër, një ndër 12 bashkitë në shkallë vendit, ka marrë përsipër të bashkëpunojë në një program i quajtur Reload dhe është bashkëfinancuese dhe bashkëzbatuese e projekteve të kësaj natyre që ka si qëllim kryesor zhvillimin e zonave dhe në përparësi turizmin. Zoti kësaj zoni ka dhënë shumë bukuri. Ne duhet i respektojmë, duhet t'i vlerësojmë, por duhet edhe t'i shfrytëzojmë. E për t'i shfrytëzuar duhet kurajo, duhet detyrimisht edhe mbështetje, por miqishka ka të bëjë vizioni dhe kurajo për të ardhmen. Ndërkohë Zef Gjeta, birë kësaj zone, tregon një nga historitë e kësaj treve. Mendohet që kur vdiq Skënderbeu dhe Lek Dukagjini ishte një alet i tij, aty ia prenë kryt me vërtetues sultani që e kanë vrarë. E mirë po ai i mëshëm se këta mbretërit edhe këto shefat e këtyre qeverive të mëlaja, nëse janë të mëshëm kanë këshilltar, i thot oficerëve të mëlej, i thot bame po as i cop kot prej Skënderbeut, e keni hajmaliçi su mund kush. Edhe erdhën e dhunun edhe varrin që sa mirë për ne. Mirë po Lek Dukagjini tu pa kët i thot motrave, mas mbani varr thot, po mhillni me shpellë. Edhe shpella është nën gurt Leks atje, këto vendalitë din. Na kena rrit me hynja 12 metra, kena bashkëpunim me Universitetin e Bolonjës dhe nëse kjo vërtetohet kur shkojmë poshtë atje, thonë që është nën ul stupes, shkon e thellë ajo, por mbetet në kuadrin e gojllanëve. Për disa vite është një pjesë e këtij territori që njëhet me emrin Lugina e Lumit të Shalës, ka tërhequr vëmendjen e shumë turistëve vendeve të huaj. Turistët janë të privilegjuar me mundësitë shumë të përpushim largëtim, duke nisur nga plazhi me ujin e freskët, shërditjet në natyrë, por dhe gastronomia tradicionale bio zonës.